unserem eigenen Territorium auch mit bereits regulären Soldaten geschossen. 2545 wird jetzt zurückgeschossen. Me sulmin e Gjermanisë mbi Polonin me datën 1 shtator të vitit 1939, me këtë akt fillon edhe lufta e dytë botërore. Ku lufta e dytë botërore ndahet në disa fronte, duke përfshirë edhe frontin ballkanik. Me 7 prill të vitit 1939, Italia fashiste e sulmon Shqipërinë duke pushtuar dhe kishte synimin që ta realizojë pushtimin e Greqisë. Rreshtuar krah forcave antinaziste, në fillim të luftës së dytë botërore, populli shqiptar do të gjendet para një sfide të madhe. Me datën 6 prill të vitit 1941, Jugoslavia sulmohet nga Gjermania dhe Italia dhe bëhet pushtimi i saj nga forcat naziste. Forcat jugoslave mundoheshin që të realizojnë projektet e tyre shovëniste mbi popullatën shqiptare, si të atë projektin e Shëbrolloviçit, Ivo Andriçit, Stefan Malloviçit e projektet e tjera për spastrimin dhe likuidimin e shqiptarëve në territoret e tyre etnike. Komandanti Suprem i forcave të armatosura të Jugoslavis e urdhëron komandantin e çetnikëve Draža Mihajloviçin të mobilizoj grupe vullnetarësh dhe të përqëndrojnë në Mitrovicë dhe Parasaj dhe të likuidohen të gjithë shqiptar që gjenden në shërbim të armatës Jugoslave dhe të tjerët. Kështu brenda natës, vetëm në Mitrovicë u likuiduan mase 927 ushtar dhe 850 civil shqiptar. I lindur me 1871 në Polozhë, i njohur si komandanti Plak për shkak të moshës, një njeri do i përgjigjet situatës se krijuar në teren, e cila rrezikonte me zhduken e popullit shqiptar në emër të luftës nacional çlirimtare. Ky njeri ishte Shaban Polozha. Genocidi që po ushtrohej ndaj popullit shqiptar dhe rreziku nga spastrimi etnik i tij bën që të konsolidohen mendimet dhe veprimet e të gjithë atyre që kanë ideal kombëtar dhe të rreshtohen në frontin e lëvizjes kombëtare. No, dhe të një mjera që në Polozhë u majtë kuvendi i pari i Polozhës. Në kuvendi u majtë në kullën tre koqe të komandantit Shaban Polozha. Në kuvend morën pjesë 112 delegat. 112 delegat, kuvendin u heqi tribuni i popullit Shaban Polozha. Fillimisht u zgjat kryesia punës e përbova Shaban Polozha, Miftah Bajraktari, Recep Xheli, Mullaj Lozi, Zuk Xoni e tjerë. Procesin e mbajti ka qenë Imervelia natë ko ka qenë intelektual të Drenicës dërmat pojët, patriot i madhë, pas ti ka qenë bistim zoni, kurse për verikus procesit u kanë qenë Bajram Memishi, Kadri Nuhi dhe une Azem Hajdin zoni. Në këtë kuvend, nga të pranishmit u morën tri vendime të rëndësishme. Një, ai mbi formimin e shtabit të përgjithshëm ushtarak si forcë politike dhe ushtarake. 2. Ai mbi emërimin e Shaban Polozhës komandanti shtabit të përgjithshëm dhe 3. Ai mbi formimin e shtabeve regionale të luftës në pika të ndryshme në regionin e Drenicës. Në 9 prill jenë qurë qetnik, edhe jenë me tren pej Kraljeve, Beograde, jenë qu, krejt, jenë orë në komë, jenë qu, me Irak, Kosovës. Edhe jenë qu, poplin, komë, me shka kanë pas, me i krabit, mi ju dalë për baldi, ka me shtrehuat, mi me i lague, edhe vetë me dalë, me i prit, me sakita, me shka kanë pas, edhe me ju borë fej, edhe me nga, edhe me qu fjallë, Shaba Polozha, me bëri, për minimu, poplit, artakodit. Me 10 prill 1921, në ora 7, thret mbledhjen e jashtëzakonshme të shtabit të përgjithshëm
në të cilën merret qëndrim për formimin e një sitit special me emrin Shqiponia, i cili do shërbej për mbrojtjen e territorit të Kosovës. Njësiti Shqiponia përbej prej 5 batalioneve. Batalioni par me komandant Halil Bajraktari Laush, batalioni dyt me komandant Isa Zymberi Prekaz, batalioni tret me komandant Zuk Dzani Polac, batalioni 4 me komandant Rifat Galica Galic dhe batalioni 5 me komandant Istref Tema Dobroshevc. Me 10 prill 1921, në ora 10, nën komandën e Shaban Polluzhës, nisën drejt Ortakollit njësiti Shqiponia në rrëth 1000 ushtarë. Kërë kemi një krizmat, edhe u orë Shaban Polluzha, edhe kam ri, edhe nga kanimue, edhe i në këthyre, shkijet, e i kemi rrëk me shakita, me orme, me shakve i poste dhe sinist, i në bytë krejt. Në këtë betej si pas dëshmitarve nga forcat serbe mbesin të vrarë mbi 1253 ushtarë dhe 300 plagosur, forcat e levizës numeronin më pak se 10 vrarë të plagosur. Me këtë rast, luftëtarët e Ortakollit vendosin që t'i bashkangjitin forcave të Shaban Polluzhës. Nga Ortakolli, forcat e levizës kalojnë për sërin drenic. Shtabi levizës vendoset në kullën e Hamit Kocës në Polac. Pas fitores e betejës e Ortakollit, shtabi levizës merë vendim që me 12 prill 1921 në ora 5 mëngjezit të sulmohet garnizoni i gjandarmaris në Prelovs, i cili udhiqe nga Krsto Qolakovici. Pasi s'kishim mundësi të nga viter ofër, vullnetarisht u dulën dy vullnetar, Ramadan Sejdiu dhe Nur Mehmeti. Mi u ofër, mi u qitë bombe. Ndërku Ramadan Sejdiu vra, kurse Nur Mehmeti trim i rol dhe strateg i luftës, aj me mjeshtri shumë të modhe, u avit ofër, ju hudhi bombet edhe eksploziv në bunker në objekt, kur ro eksplozivi, ata gjithë dulën jashtë, 21 me të nëvëror, 21 ushtorë me të nëvëror, 6 janar tjertë, gjithë dulën me durë mi kuk me përshirat borë dhe u dërzun. Ati u konfisku materiali i mjathu shumë luftarak. Pas marrjes së këtij garnizoni, shtabi i përgjithshëm i forcave të levizjes merr vendim që të çlirohet dhe të merret edhe Skënderaji. Kur kanë shkatruar stacionin e Prelovshit, një qitë Prelovsh, janaris, në apër më holtojnë, prokurur Ramezin, dhe ka në bashkë kanë gjithë aty me zonë. Edhe kanë shumë të shperohë. Se vras gjithë ka qitë dy raketa. A i ko shepër më shërmu në të nëndë. Dhe këna shërmu në të nëndë, më shërmu një pjesë në skanërojt e modhe. Komunja, shkëllue, shpitali, atër të të këmë e ka të tënë. Një pjesë atë të në hi, në spital. Dhe kanë shërmu shpitalin, se në një shtoku zhukë zoni, ta e në bëmeja dhe e kanë dorat disa të mjekat të doktor, nuk kanë rrasë. Pas çlirimit e Skënderajt për herë të parë, do të vendoset pushteti lokal në të gjitha segmentet dhe për herë të parë u përdor gjuha Shqipe si gjuhë zyrtare. U hapen shkollat e para Shqipe me mësuesit e parë Shaban Murat Jasharin, Bajram Hajdinin e të tjerë. Masi që shlirua, u shlirua drenica, atëherë Shaba Polluzha krejt të drenicave. Jonë të buhe edhe kanë pru vendim që me formuë një ushtri, du më thonë, të këti veni e me i dalë drashmi harës për para. Në 10 nëntor 1924 në Laush të drenicës, në kopshtin e Sefer Haxhis, u mbajt kuvendi konsultativ në të cilin morin pjesë mbi 150 burra nga rrethi i Drenicës dhe nga viset e tjera shqiptare. Kuvendi i por i Drenicës u mbajt me iniciativën e krerë e Paris Drenicës dhe viseve tjera të Kosovës. Me që në kuvend ishin mas të 150 delegat, kuvendi u mbajt në koptër e Sefer Haxhis. Këtë kuvend janë morë vendime me rëndësi kombëtare. 1. Në gjysmën e nëntorit 1924, të thirrët kuvendi i Drenicës, në të cilin do të ftohen përfaqësues nga të gjitha trevat e Kosovës dhe më gjerë. 2.
të merren masa konkrete për zbatimin e parimeve të Bujanit. 3. Lokacioni për mbajtjen e kuvendit u caktua objekti komunës së Polacit me kryetar Mulla Ibrahimin. Me 29 tor 1944 në Polac të Drenicës në objektin e komunës së Polacit u mbajt kuvendi i parë i Drenicës, të cilin e hapi delegati më i vjetër Shaban Polluzha, që në atë kohë kishte 70 vjet. Për këtë dhe është quajtur komandanti plak. Në këtë kuvend morën pjesë mbi 200 delegat nga shumë treva të Kosovës, por edhe më gjerë. Në këtë kuvend postierash u morën edhe disa vendime të rëndësishme. 1. Mbi formimin e brigadës së Drenicës si forcë ushtarake, politike, antifashiste demokratike shqiptare për çlirim dhe bashkim kombëtar. 2. Mbi mobilizimin e të gjithë qytetarëve prej moshës 16 deri në 65 vjet pa dallim moshë dhe gjini. 3. Mbi informimin e aliatëve perëndimorë, sidomos ata anglo-amerikan, dhe 4. Ai mbi formimin e shtabit suprem të brigadës me këtë përbërje. Shaban Polluzha, komandant suprem i shtabit të forcave të armatosura, Miftar Bajaktari, zëvendës komandant, Sadik Lutani, këshilltar. Ndërsa, Recep Gjeli, Likoshan, Mulla Ibrahimi, Polac, Azem Aruqi, Makermal, Jetullah Rezala, Rezal, Qazim Bajaktari, Astrazub, Hysen Bajaktari, Pluzhin dhe Ahmet Selaci, Selac, Antar. Pasi isha ndërluftarët materi, kisha marrë shkollën fillore dhe me tresere kisha kujnë në Gjako, mu besu regjistrimi i luftetarëve. Me kujtuar sukursat, kërë në numër një e kumë regjistruar, Ajet Qirezin, Hetem Istogun, Hamzi Istogun, Hamzi Istogun, Zuk Zonin, Taf Shabarin, Djarën e Shabar Palurës, e ashtu më ranë. Pa dit, numri i luftarëve u bo 365, asa një viti. Pas dy ditë e qëndrimin e Polac, numri i luftarëve u shtu edhe u bo diku 1470 e diçka. Pas dy ditë e shtabi u vendos kullën e trekatët e Shabar Palurës, dhe aty numri i luftarëve çdo ditë vike të u shtu, që numri arriti 1800, pe atyre 1800 ka 1500 dhe kundi ishin të armatosur, me dy përshkove të lez, një pjesë jetër ishin për armatosur. Në fillim të dhjetorit e vitit 1924, nga shtabi operativ për Kosovë dhe Metohi në Skënderaj, organizohet një miting popullor i cili mbahet në balkonin e objektit të nën prefekturës. Në këtë miting, nga radha televizijës kombëtare morën pjesë të parët e lëvizjes në krye me Shaban Polluzhën dhe pjesëtarë tjerë të forcave televizijës kombëtare. Do të tregoj ato që ka ndodhi në këtë ndërtesë që quhet dikur rrethi i Drenicës. Kjo ndërtesë se kishte binën përpara në mbarim të vitit 1944 e në fillim të vitit 1945 lajmëruat se do të mohet një tupim madhur në Skënderaj. Krejt populata e Drenicës murë pjesë, por ishin të pranishme edhe dy brigada. Brigada Macedonë Kosovore edhe brigada e Shaban Polluzhës, ku në binë ishte dhe komandon të isoj, Shaban Polluzha, Miftar Bajraktari i Laurs, Halil Haxhia i Tërnosit, aty marte pjesë edhe Qamil Hoxha si ushtarak, në uniform edhe si e prur. I pori e merë fjallën Ali Shukria, ku foli për fiturën e partijës komuniste të Jugoslavis dhe foli për Josip Broz Titon. Me fund filloj tha, neve luftën e fituam, për tash duhet të bashkohem me vlazë sërb dhe malazer. Atëhere, Shaban Polluzha ju drejtue, vlazë shqiptarë, këtu jeni edhe brigada Macedono-Kosovore, për të gjitha ta. Qka tha këj pa fi, edhe këj kuq, sa tjerë komunistat i kanë qujtë edhe pa fi, Shaban Polluzha, edhe Miftar Laurusha, edhe te kuq. Atëherë tha urdhonin e brigadën time, dhe të vjetë dhe të mërë këj pa fi edhe kuq e të të përshkatus. Bina vishë dhezë të ashtë edhe ma flokë, ma në fund të mërë fjollën Qamil Hoxha. U Drenica Krashnike, u Drenica e Kuqe, u Drenica Trime. Ju keni liftua kundra qetnikve, nëse poshki kemi liftua me qetnik,
me gjerman edhe me italian. Mirë po nxon ajo, çka është edhe më mira, kur Çamil Hoxha përçafohet me Shaban Polluzhin, Ali Shukria, Vesik pe Bine, për keq ordje, ku na flokë të bindes, na u kallën Çamil Hoxha edhe Halil Haxhia, mu se posin rënë dhejmë në Kosovës. Në 15 vjetor 1924, nga shtabi supremi Lëvizjes u thirrë një mbledhje e jashtëzakonshme në cilën u vendos që të organizohet një protest e ashpër kundër udhëheqësisë serbe në Skënderaj. Protesta në të cilën ndërtohen bisedimet mes përfaqësuesve të komandës së vendit të Skënderajit dhe përfaqësuesve të shtabit të shoqërisë Lëvizjes ishte rrethuar për vetë me forca ushtarake serbe. Por tajtë gjallë e rrethuar edhe forca tona. Për hir sigurisë edhe forca tona rrethuar për ballë forcave tyre. Posa fillu bisedimet, Shabani me njëherë reagoi. Pse nuk paralizuar parimet e konferencës, e rezolutës konferencës Bujonit, pse ka kohë, ka disi këta muri kombëtar, nuk valon në për organet publike, ma ne pse njerëzit shqiptarët në mënyrë enigmatike, po polifidohër vetëm se nuk pajtohër në kupimin e tokave tona, ma ne Shabani dhe neve thot jemi informu se në Skënderaj, se në shumë vena në Kosovë, veçma në Skënderaj edhe Drenas, janë invaruë kasapore të improvizura vetëm për masakrimin e shqiptarëve. Edhe Shabani Polluzha, ma në fund, ju jep ultimatum, thot kjo dhe tjetë hera funit, thot që dhëtë bisedojna për këtë qashtje. Në është se nuk ndërpritër këto, thot popullë e shqiptarë do të dirën vetë me zhjithë fatin e vetë, edhe të zhjithë fatin e vetë. Me që bisedimet në Skënderaj nuk sollën rezultat me 5 janar 1925, atëherë për e të parë nga anë e shtabit operativ për Kosovë me të hi, Brigada e Drenicës ftohet në bisedimet reja me 6 janar 1925 në Mitrovicë, kinëse për përcaktimin e statusit të kësaj brigade. Vendi i vendosjes së Brigadës së Drenicës ishte caktuar gjimnazi Hasan Prishtina. Me të marrë ftesën, Shaban Polluzha e thretë mbledhjen e shtabit në cilin merren qëndrimet për cilat do të bisedohet në Mitrovicë. 1. Të respektohen parimet e konferencës së Bujanit. 2. Të tërhiqen të gjitha brigadat serbe, malazeze dhe maqedone nga Kosova. 3. Të vendoset flamuri kombëtar shqiptar në të gjitha institucionet shtetërore. 4. Të ndërpritet arrestimi i shqiptarëve dhe likuidimi i tyre. Dhe 5. Brigada e Drenicës do të veprojë si njësi e pavarur ushtarake dhe se nuk do të inkuadrohet në asnjë njësi ushtarake jugoslave. Qatë rrugës, për dyomëve të rrugës ishëm të përqedur nga forcat të vëdha ushtarake sërbet. Ashtu në mëromi arretu, diku para shumë, arretu në Mitrovic, ku arretu Mitrovic në mënyrë madhështore në petën qytetarë të Mitrovicës, me një bëroritje, Arnov Shava Palluzha, Arnov Drenica, Shaban, ke shumë për tyne, që i palë me më lëngjimi qajshin. Por sa himë në kazerva, por sa shku më atyre, ne pomë si gjithë ishëm të rëthur. Gjithë në dretes në diktare, udoqshin tytit e pushme, tytit e mitrolezit, edhe ashtu e bom natër me do kushtë të rjevë me zakon të shtjera. Në mëngjes, pak ma vonë, arriti një letër për shtabit operativ, që Fadil Hoxha nuk po ka mundësi me morë, Shabojnë ato e agoj rrëpë. Ta ju duhet të dini ato që njësitë e ushtarake, jëtë përvorëna. Përvorëna edhe nuk të t'i pashku. Asë një njësitë Jugoslave. Ku e informu Shabonin, që Shaban kanë hinë ushtarët e oficerët për registrojnë ushtarët të orë, a i nagoj, thë që shkëri posë budzim atyre, thë shkëri posë budzim e hiktu, thë ne kemi zbatuhur në shtobit të pratim. Ne kemi zbatuhur në shtobit të pratim. Shabani urëndaj, thë me urëndaj, këtë materialet që kanë registru me omor, edhe këtë ushtarët e tyre, edhe përfesus e shtobit të pratim, me lëshu të rëtese. Dështimet e bisedimeve në Mitrovicë do të qojë në vazhdimin e bisedimeve në Skënderaj. Me 12 janar 1925, Brigadës e Drenicës i bëtë ftesa për vazhdimin e bisedimeve që do të mbahen me 14 janar 1925 në Skënderaj. Kësaj radhe, ftesën e kishte bërë vetë Fadil Hoxha, e temë kryesore e bisedimeve ishte zgjedhja e statusit të Brigadës e Drenicës.
Me të arritur të, të mullini i Agës, së tëmë të lumit Drenica, Shaboni më përpora ishte informu që lumit Klina por rrëll gjak. Edhe sërp janë të bomba saka shumë loja në Skaderej. Atëherë Shaboni urdhëroj që dy një situra ushtarake të dohet edhe të hinë me ulumtu lumin për kufumat. Po sa u dohet, një situra me njëherë në start i gjetë dy kufuma, shtetur për lumi e mande e pashdur. Ashtu, atë ditë, diku 157 kufuma u gjetë lumit. Po gjithë mas pare, të shsenmonin një gjenë tanë qëtu, edhe rëndë gjenuzet, Halil Bajraktarin, edhe to kumë gjuhëf, të shkohun, edhe amenuhun që taj kumë gjuhëf, tjertë pëllot gjenuzë për pirë, për rënit. Me 14 janar 1925 në ora 13, fillon mbledhja në mes të përfaqësuesve të shtabit operativ serb në përbërje Fadil Hoxha, Krsto Filipovici, Fadil Vokshi e disa të tjerë dhe shtabit televizis në përbërje të Shaban Polushës, Zuk Dzani, Recep Gjeli, Feriz Boja, Hetemi Stogu, Gjem Tërnafsi, Avdyl Kasrati, Jetullar Rezala e të tjerë. Bisedimet u zhvilluan në shtëpinë Dushan Tashkovicit, në të cilin ishte i instaluar shtabi i Ali Shukris. Ishim bisera të vazhdu, për Shaboni i nërvëzdu, i tha Fadilit, Fadilita, që shka gjithë këj pëmjët në Shqiptoa pa mshirë, këni kasapone, këni bo, Fadilit nuk pranër, do të nështë nuk është të vërtetën. Na kemë organet të, na kemi ditë me uheqë luftën, edhe tash di me uheqë, është të vërtetë, Shaboni atë bësko të vërtetë, urdanë. Disa u shtuatur, bini disa kufoma para shtabi, ku majke bisedat, edhe i përnë 70 kufoma masakruve para shtabi. Kër i përnë atur, Shaboni dhe urnësho të përdil, e dil, e këqyri kufomat me sytu, atëherë se të dyrë shëllu besën, po këqyri kufomat me sytu. Atëherë del Fadili me përfasus dhe shtabi të partim që i kesh duhune i këqyri, ku i parë kufomat nuk patën se ku me shku më largë, edhe ju duft aty në patjet e presionin e Shaboni, aty ju duft me bërë një marveshje me Shaboni. Në këtë mbledhje të dy shtabet ishin dakorduar që derisa Brigada e Drenicës të niset për Podujev, shtabi operativ për Kosovë e Metohij të përmbush këto kushte. 1. Pa kushte liron të Burgosurit që asaj kohë mbashin në Skënderaj. 2. Ta intensifikojnë punën për jetësimin e parimeve të konferences e Bujanit. 3. Brigada e Drenicës të veproj si njësi e pavarur në të mërë pjesë kudo që e kërko nevoja. 4. Me njërët filloj largimi i brigadave jo shqiptare nga Kosova. 5. Të vendosët flamuri kombëtar shqiptar në çdo institucion shtetëror. 6. Të ndërpritet masakra dhe burgosja e shqiptarve jo vetëm Skënderaj, por në tërë Kosovën. 7. Me 23 janar 1924 të dy shtabet të takohen në Podujev dhe atje të bisedohet më gjërësisht për të gjitha gjërat. Dhe 8. Marrëveshja i obligon të dy palët. Në 16 janar 1945 në ora 11 është bërë mbledhja e kuvendit gjithkombëtar, mbledhja e kuvendit gjithkombëtar në kullën tre koshit të Shaboni. Në këtë mbledhje kanë marrë pjesë dikur mbas 100 delegat. Mbledhjen e ka hapur dhe ka udhëhequr vetë komandanti Shaban Pëllusha. Në fillim Shaban Pëllusha kërkoi 1 minutë heshtje për gjithë dëshmorët e rol në këtë luftë. Në fund të këtij kuvendi u morën këto vendime. 1. Ai mbi avancimin e brigadës së Drenicës si lëvizje politike ushtarake antifashiste demokratike për çelërim dhe bashkim kombëtar. 2. Ai mbi avancimin e shtabit të forcave të armatosura të brigadës së Drenicës në shtab suprem të forcave të armatosura të lëvizjes për çlirim dhe bashkim kombëtar. 3. Ai mbi gradimin e komandatit Shaban Pëllusha me gradën general kolonel dhe 4. Ai mbi plotësimin e shtabit suprem antar të ri. Vjeçore im shku me babën, ka marrë baba. E u shkuë të ta Hermuncës, e mi ka gjithë dhe të ishat gjembe, me plisë të bardhë. E jenë na orë të shpia, në kanë veshë, e avë të inë të te, e talionë,
Ena nisë për u në shku. Me liftu me shaba pëllushën. Teri që te dhomë shpirtin mas të njina. Bash, me liftu me shliru krejt kësëm. Me 18 janar 1925, Levizja Kombëtare mori rrugën për Podujev. Në rrugës sipër për Podujev, forcave të Levizjes i bashkan gjitët edhe një numër i madhe i luftetarve nga Podujeva dhe rrëthina. Kër shkua për Podujev u dalë për staj kule, e ka fillu për të katunit, e ka mundin i poshte asfaltit unë gjitë u shkua për Podujev me kretë ushtrinë. Për këtë sulm ishin angazhuar Brigada e 25 dhe 27 e divizionit të 26 të Serbisë, Brigada e mbrojtjes popullore nën komandën e Petar Brajevićit, Brigada e 5 e Kosovës nën komandën e Mladen Zhakulës dhe Brigada e parë nën komandën e Zyfer Musiqit. Ne Podujevës e të rëpinës e sajë ishëm dhe edhe ishim informuar se po vjen Brigada e Shaba Polushës, vetë komandantit të pri, prej glamnikut e informata se duhet në dal e me pri. Masa e të buar, 2.000, 3.000, sa e po nuk e di, fillon me duhet të rëkit, me në thonë, do më me brëritje, me gëzim, rëft Shaba Polushës. Rëft Meftar Barjaktari, Major Meftar Barjaktari. Komanda i pe Shqip, pe këtyne batalioneve që ishin, pe brigadeve, pe vetë komandantët në gjuhën Shqipe. Reshtano, 2, 4, 5, 6 muaj, 32, në front. Shapo nuk dhe rënajta, orënë për pjetë, më shimani për unë që përra një konë. Një bi oficir sërp, Shabë Hoxha i njëmë të shkuë që 4 ditë me 4.000 vetë. Sërë me 12 metë Shabë Hoxha, është të urnë me shku për Serbije, ka një bukë me morë me shku, është me kamionë me bukë. Atët propët e disa durje dhe mëstrata, i që tonë shtënë. Nuk shkojna për Serbije se ne ka morë, ne ka prej, s'ke nëraj të regjinë që ne kosë, me ndekim më të fërëtër. A një regjinë të rënësit, a një përëtorë një dhe u, dhe në mishojit, edhe së ati zënjeti. Me 23 janar, 1925, në orat 12, delegacioni i forcave të Levizjes, i udhëhequr nga Shaban Polushë, hynë në objektin e nën prefekturës, ku të të mbajë mbledhja në mes të dy shtabeve. Jo, Shabani ka edhe një hepë, ju bëjmë e dhije, që një situar a ushtë arra, kërë njësi të pavorëna. Atër nuk do të inkadruhemi në brigodën e Shabahadis, pa asë në brigodë tjetër, asë në lisit tjetër ushtarake e Jugoslave. Dhe nuk vjen konsiderim që amatosja e ushtarave tërë. Bili ushë për të modë atër, si pat gudzim me përmen qarmatosja. Shabani bane i vazhdoj, ta i smet, ne jem gjendje me shku i gjithë front, ku do që të ka nevoj. Nevoj kudo okupatorit, por nuk do të largohemi nga Kosova. Nuk do të largohemi nga Kosova, kurse si pa u realizu marveshja e Skënderajnë. Drisa brenda po bisedoj, jashtë nga disa krerët Levizës në sheshën e Podujeves të prien nga Miftar Bajaktari, organizohet mitingu popullor me moton kundër ripushtimit të Kosovës dhe kundër shkuarjes së forcave të Levizës jashtë Kosove. E ka që dore në mos një Feriz Boja, Feriz Bojici, atër i thëshin, a i shkon orator i mirë, i shkon i shkollum Shqipni, me kaqket, e që i kaqket e dhe lypi fjallin, kur i than hajt folë për djallë mirë, tha jo, tha shok komandant qësh me shkua nej, tha që na kanë hiqë etnik në vesht partizanve, tha drenit, jenë të prej natë e ditë presa spodalit, po më bo më shkua nej, tha edhe thmin djep në i presin. Atëherë mos i unisëm, edhe një herë ka bo nalë, hënë që ka ko. Mos i arëni, tha dë vlazën i kishim në burgë që tu, tha se a kësho me i erë, e sa bëhe nuk i qenë. Erdhëm këtu e i nxorëm, i murëm me veti,
po as në kurëm nuk kish pas në lap, pa pas brigada partizane, serbe, turifare, bulgare, ndështë edhe ruse, e ta është po më fysin muaj, pse nuk e dhezen ata luftën, mësi kanë pritë që në qofë se këthejnë ju, me ju vra më njëherë. Thashtë që pse, pse lapi është lap, si kur drenica, me pas kris pushka, atë ditë në përdujevë, thashtë e kanë ditë sërbë mirë, që kretë lapi kishin ardhë më njëherë. Kundër përpjekjeve nga ana e shtabit operativ për Kosovë e Metohi për ta bindur Shaban Polluzhin për të shkuar në veri, në ora 15:00 njësitët e armatosura televizis në mënyrë të organizuar largohen nga Podujeva dhe përkohësisht përqendrohen në fshatrat përreth Podujeve, ndërsa shtabi suprem do të vendoset në shtëpinë e Shaq Muzaqit në fshatin Sibovc. U vendos ku munda këtu, edhe i qitën rujen e bon me gjithse që ishin 4-5 kire me municion të ndryshme dhe me armatim, u qitë ruja mrena edhe jashkatun të rrethun, miftar bajraktari me bataljoneve të kun qitu, sa ligjenua që që tha, që kruje këtu tha që dhe të nalëm, dhe të liftujem, tha për vend ton, se jë milshu, tha brigadat komuniste, slavë, tha më në pushtu Kosovën. Me 23 janar 1925, në shtëpinë e Shaq Muzaqit, thirret mbledhja shtabi suprem në të cilën, përveç kërerëve televizës, marrin pjesë disa burrat e Podujevës, Shaljes dhe viseve tjera. Pas përfundimit të konsultimit me antarët e shtabit suprem, me 24 janar 1925, në ora 5 mëngjesit, komandanti suprem sërish e bashkon shtabin suprem dhe merr këto vendime. 1. Që me 24 janar 1925, në ora 16, komandanti suprem i forcave të armatosura, televizjes do t'i shpall luft hapur Jugoslavis titiste, në vendin e quajtur Barilev, Babimost. 2. Që të informohet opinionin ndërkombëtar mbi luftën çlirimtare të popullit shqiptar, dhe 3. U ndarën zonat e luftës dhe u caktuan eprorët që do të veprojnë në për zonë. Me qëllim për t'ju shmangur gjakderdhjes dhe për të përfituar në kohë, Shaban Polluzha kërkon edhe një herë që takohet me Fadil Hoxhën në fshatin Ljubç. Komandanti i forcave ushtarake televizis Shaban Polluzha me shtim të zgjidhjes së çështjes së Kosovës në mënyrë pasore pa gjakderdhje kërkoi atë takim me Fadil Hoxhën. Takimi u majt me 24 kalendor diku në ora 16 në hollën e Ljubç, në hollën e Humollëve. Me kujtohet sukur sot, kur ka ardhë Fadil Hoxha me 2-3 oficer, Fadilin fjallët e para, tha Shaban, pa kur për kushtit duhet shkoni për Kushumli, atje pjo për treni sotit. Shabani tha Fadil, na nuk mund shkojnë për Kushumli askur, deri sa ju mës të realizoni marveshin e Skenderojnë tonësi. Na nuk mund lejojmë qëptimin e tukave shqiptore pa gjakderdhe. Do të luftojna, do të aderdhëm pikër e funit gjakut, për Kosovën e për Shqipëri. Me 14 janar 1925 në fshatin Barilev, komandanti suprem i forcave televizis Shaban Polluzha i shpalli luft frontale Jugoslavis. Kërë mi kri për përdujeve, shtë fur Barilevës, kërënu Shaban Polluzha, në gjitha batalion në bërdesht, komandant të batalion në kryetreshet. E në bërdesht të në batalion në qytyve. Orsha Polluzha me përcjellën me tërë bajraktarit dhe me të shruktje, o hinje për reshta. Sot pikin që të venë qytu, pishpall në luft, Serbia Shqetnike, Jugoslavit e Slavë Komuniste. Jo me të shirë, për ne punun. Ata për të shirojnë, na me një Kosovë me shku për Serbia. Në qatë moment, kam përtit popullit në Orsha Polluzha, në Kosovë, në Zërinjës, në Shqipnia. Dy rakete në vezë, e vatë këtëra një të kupi Kosovë për vezë, e dursë. Në atë moment ka krisë, topi me të lezë për kodra këpër maqëmë. Qëtë nga të meja metë, e mjeri shvarë të bërësit dhe plakohet gjënë më toni. Riza po zhvilloj e beteja e kolës, njësitët ushtarake në krye me Ram Babaishin, Ajet Shirezin, Recep Galicin, Hajdin Gecin, Aziz Zhilivodën, Avdulla Mihajliqin, Recep Bequkun,
Isuf Hajdar Bylykbashin dhe Is Zymerin, i sulmojnë forcat e armikut në Dhërnic, Dervar, Mihaliç dhe fshatra tjera për rreth. Edhe në këtë sulm, në vijën e partë frontit ishte komandanti Shaban Polluzha. Ka kthy pe Budajeve, u bo luftë mora aty, po i noqen fort të po shkjet. I noqen aty e ka pas të shikësore rifati, luftën, edhe e më zonë pasha zëti matëlloze, fysheke, pe në vëllani, si ka kris, kon pe i bjeshke, i nash djek në erarën në Vërnicë. Me të kaluar të bjeshkës e Qyqavicës, forcat ushtarake të Levizës çliruan masë 85% të territorit të Dërnicës. Shtabi Levizës u vendos në Abri, në kullat e Haxhi Halilit dhe Hasan Pajazitit. Pika më strategjike e forcave të Levizës në këtë region ishte kulla e Hadakut. Kjo pikë strategjike e Levizës tonë kombëtare në krye me Shaban Polluzhën e ka mbrojt edhe anën e jugut edhe anën e Perëndimit. Kurse fronti i jugut, pej qësaj pike, pej kullës Hadakut, edhe këto e ka udhëheq Muharrem Smakiçi me shokët e vet, Muharrem Sinani, kanë ardhur brigada e Mal Sadikut, janë munuar me tradhti, me hi në borë, se u kona borë i rrëtheku me garë të avlis, Muharremi ju ka thonë, ata kanë lyp një bisedë, ka thonë ja 3-4 vetë, po i quajmë me bisedu me juve, pse na shqiptare, ju shqiptare mu dëmtu nër veti, Muharremi ka thonë le të vinë, por nuk ju ka besu atyne, vetu hip në kull, i ka hjek qermidit e pokshyrë, ata jenë, si e kanë qelë kapigjikun me himrana, ata 3-4, u mush plëta borri të nëshi, me ashtit batalionit Mal Sadikut. Ai Mal Sadiku u konë një oficir i Lumës, po ushtarët i ka pas Gjakovës të Tjunikut e të kësa janë e krejtë. Në atë kohë i kom pas 20 vjetë, edhe ka dalë brigada e 4-t e Kosovës në Rugovë. Edhe në ka marë nevet 6-7 vetëve, me zonë në kanë marë. Me liptua kundra Shaban Polluzhën. Ati i vendit i thoshin në brinjë. Kulla e Hadakut rrethum ushtrinë e Shaban Polluzhës. Ushtria Shaban Polluzhës një konë shumë trima të mdhej. Edhe ne kësën pushkën, ne patën farua kretë, Mosarske urni, pej komandantit, me lëshua frontin, na i lam durët, kretë qka keme. Ndër ofanzivat më të forta, njët ajo në piken të guri i kuq, Lagja Smakaj. Me 23 janar kemi zonë pozitët këtu, i kemi pas 7 kullat demagve. 7 kullat janë mush plët njerëz, ushtar Shaban Polluzhës, veç pe i Drenici janë konkret, ata bunjakt, Tahir Bunjoku, konë në matë parën atje, tëne kemi qëndruë një 2 javë ditë qashtu, me 6 shkurt, 25-ën, në kanë sulmua me një fuqit madhe, jenë ardhë pej tërdefësi, jenë ardhë këti ljugut për kjetë, e në kanë dalë edhe në kiton kënej, e jenë mënu me në ashti bumët në përkula, e s'kanë mujtë se i kishim mshelë dritarët kretë me gurë, mës me mujtë me ishti bumët në katë parë, veç me ilonë grykën sa jenë gryka pushkës. Edhe me 6 shkurt që shu thash, në kanë surmu me një fuqit madhe, 5 kula qëtë natë në i kanë morë. Dhe të tenë sabah, kemi liftu me ta qashtu grykën grykë, na nuk e në shumë, ata në sabah u tërhëqen, kur shkun, dulë më bërë marë me plëtë, këshin pas në përshpia, plëtë plagume, plëtë, fysheke plët, dullëm e i murëm e na u barikadum këtu, apet, tek terin e ka ardhur dhe pesha Shaban Polluzhës, na nuk e kemi në shukë të dy kuva. Pik tjetër strategjike e rezistencës e forcave të Levizjes ishte kulla e Dervish Muratit në Pluzhin, e cila mbrojnë nga luftetari Hysen Bajraktari, i cili me 30 dhe 31 janar ja arrin që ta nëzbraps një sulm të furishëm nga forcat armike.
kemi liftua 5 bohe në kanarë, në kanë. Së muë, i nishëm se ishëm kuva. Mos ishëm kuva, në një mëshë në dhejta në në tisa ne, dhe për e herë ikshën këshën të pushtë. Shumë herë në kanë rohë qashtu, mas më rohë me dy në uvranë, tre bilë në kanë rohë. Isuf Hoxha i Puzhinës, Haqji Syla i Puzhinës, dhe një okoj generalisë. Duke e parë gjendjen në teren dhe rezistencën e forcave televizjes, shtabi i forcave partizane fton popullin në dorëzimin e armëve. Komunistët menojshin që Asim Lusha mund bën diçka këtu për me shpartalu luftën e Drenicës, e qunë këtu në Trstenik, edhe janë nisi me ju folë dhe ushtarëve Shaban Polluzhës, e murën vesh ata kush është, por nërmjetëson, kishe me i morë me veti, me i quë në brigada komuniste, me i shkatru luftën e Shabanit. I murë janë 22-3, e i shtinin një odë, e ja vëllarojën aty, edhe kur u quën me nxes, ja kishin morë, ja kishin vratët tonë. Pas misionit, Asimi likuidohet nga Ozna, duke ja montuar një bombë në xhep të patës. Familjet Kastrati u të buën në lagjin Kastrati, në shpin o poborin e brem Kastratit të gjithë familjet, nga lufta. Mirë po, që të niko partizant kërkun familjen e Shaban Polluzhës, konkretisht gratë e Shaban Polluzhës, që të zbulojnë sekretin e Shaban Polluzhës, i cili lufton të kundra qetniko partizanëve, që të gjenë. Dhe kështu nuk të regun asë një petën e antarës familjes, dhe ata Kastrati dhe aje Kastrati i hudhe në zjarë. Në atë ku, shoqja Shaban Polluzhës, Hanifja, dhe e tentoj me të reguë se nuk bën të digjën gratë e na mos të reguën e kushimi. Dhe filloj me të reguë. Gratë, shoqet e sa jam shilin gojen, dhe në këtë mënyrë i ndirën, i të rekin nga zjari që mos të djegën në zjarë. Pas qlirimi të fshatrave Polluzhë, Makermal, Rezal e fshatat tira për rreth, Rezala, që ishte një vend strategjik si për sulma ashtu dhe për mbrojtje, fillimisht u vendos që shtabi lëvizjes të vendoset në kullën e Pajazit Canc, e më vonë në kullën e Hajzer dhe Zymermals. Në Rezal, këtë shtab jënë bajt kuvendet. Është bajt kuvendi, jënë po vendime me rëndësi, çdo vendim që po me rëndësi për luftë, është po në qitë dy kulla. Rezala për momentin ishte zonë e lirë, dhe se në kuadrat të shtabit suprem, funksiononin të gjithë rresorët e shtetit si spitali, llogoret për robër të luftës, gjyqi ushtarak, këshilli i pajtimit, burgu e të ngjashme. Reagimi i forcave serbe ishte i menjëhershëm. Ata marrin një ofanziv të egër kundër popullatës civile, kështu që në Polluzhë i zën robër 153 gra, pleqe fëmijë dhe i mbyllin në kullën e Kajtas Rams, ndërsa 35 antar i zën në kullën e Hetem Istogut. Gjysha u dalja u kam shelë dyrt, kanë thonë, oh, qile derën se të murë mashinka, edhe i kanë qelë dyrt me zorë, në kanë hinë shpi, në kanë hinë zdezu poshtë, në kanë gërmua, në kanë qitë me grykat të automatve, në kanë qitë në poshtë në shpi, edhe ata kanë liftu prej dritareve këtu. Këtu, forcat e Shaban Polluzhës ja u kanë prej rrugën Makput, këtu zabeleve, ata në konë vendase, kanë ditë venin e kanë ditë terenin, edhe ja u kanë prej rrugën edhe kanë orëtu në kullë të migjës, mu që të konë kulla e migjës, që të konë shpia e babet, një në konë në të në fërstin 50 metra ma shumë s'ka patën, atë 50 i kanë patë, edhe kanë luftuat dritarëm dritarë dhe grykam gryk që të. Në fund të janarit 1925, lufta pothuajse e përfshiu tërë Drenicën. Ofanziv tjetër e ashpër kundër forcave të lëvizjes që komandoheshin nga General Major Gani Spahiu, ndërmerret në kodën e Rezals dhe Deviqit në vendin e quajtur Gradina dhe Bajraqe. Pasi që u informua komandanti Shaban Polluzha se forcat e shumta të armikut janë përqendruar në drejtim të forcave të lëvizjes, mërqendrim që vetë del në balt forcave të lëvizjes. Me këtë rast,
ja arrin që t'i zbrapsin forcat armike deri në Skënderaj. Në këtë betejë nga forcat partizane mbesin të vrarë mbi 145 dhe rreth 118 plagosur, ndërsa 83 ushtarë u zunë robër. Nga forcat e lëvizjes bin 7 dëshmorë, ndërta edhe general kolonel Gani Spahiu, i cili pas 2 ditësh vdes në spitalin ushtarak të Zymermalen Rrezall. Lufta tani bartet në pjesën veriore të Drenicës, me të cilën angazhohet batalioni i Rinis në udhëheqjet të Isuf Gjilanit dhe Raif Halimit. Shtabi partizan vendoset në kullën e Sheshivar Ali Kodrës në Përkaz. Me të kuptuar se fjala është për luftë kundër vëllezërve të tyre, Isufi dhe Raifi vendosin që t'i gjejnë disa burra të Drenicës dhe ta shkatërrojnë këtë shtab, e më pas t'ju bashkangjiten forcave të lëvizjes. Fillimisht kontaktojnë me Hashim Lushtakun, Sefer Shabanin dhe burrat të tjerë. Organizimin e likuidimit të shtabit ja besojnë Avdyl Hysenit, udhëheqës kompanie. Bislimi, une Hashimi Hyseni, hajde shkojmë bashk të zuka të vesëm, erëm të më zukën, e për me Hysenin, se për më shkua njëra të ushtorë të vertë i kishë fosë shtobit i vertë, i kishë fosë të zuka i tha, la murin nuk besojna na, e pasha një gjallë që i kom, edhe pasha flamurin që i kom që i boj, të tërë sa, tërtën sretër, e hodhë, e kishë fosë që të mund shmojtë, palune. Pasha sa, pasha kitë flamurë, une jom shqiptar, i vërtet nuk liftoj sa me shki e bashkë një vërë shqiptar. Po unë të më këthyë me mimur të kom të Shabani. Hashimi për pora, Seferi për mas, e ju në shkujën hinë shtrapë, në ushtarë bashkë. Unë dhe qiri e ka komë rritori, që kja është. Kërë në hinë mërën atje, pëllësi me rëshritë, hinë në mërën atje, ka të krisë bush, push, loma të shëme, në fini ka bri, o, shëllë dhera Hashimit, bre? Nga pjestar të aksionit plagosët rënd Hashim Lushtaku, i cili më vonë do të arrestohet dhe masakrohet në prezencë të antarëve të familjes. Më pas arrestohet Sheshivar Alia, me të birin Zekën, me shumë burrat Prekazit e të Polacit, dhe pushkatohen të liçeni i Polacit, ndërsa shtepive u avën zjarin. Antarët e aksionit të likuidimit të shtabit partizan e fshatin Prekaz janë Isuf Gjilani, komandant batalioni, Raif Halimi, komisar batalioni, Gjafer Ladova, komandant kompanije, Avdyl Hyseni, komisar kompanije, Mitat Ibrahimi, komisar kompanije, Shaban B. Dërvishi, Sefer Shabani nga Mikushnica, Hajriz Lushtaku nga Prekazi, Hashim Lushtaku nga Prekazi, Rashid Istogu nga Polluja, Bislim Lushtaku nga Prekazi dhe Zeqir Istogu nga Polluja. Ndërsa, nga pjestarët e shtabit operativ të ashtu qutur për Kosovë e Metohi në këtë aksion u vranë. 1. Vuk Popovici, zëvendës i shtabit të batalionit Rinis. 2. Branislav Shutakovic, oficer për propagandë dhe informim. 3. Branislava Kodovic, referente sanitare e batalionit. 4. Milica Vlahovic, oficere. 5. Slavko Jashevic, oficer i njësitit veshguës. 6. Shaban Spahiu, udhëheqës politik i këtij shtabi, dhe 7. Një oficer tjetër i pa identifikuar. Me 30 kaldor në 1945 në mëngjes forcat ushtarake të armikut sulmu fshatin dhe shef shtutis dhe kralis. Mirë po forcat tona, forcat ushtarake të lëvizjes ma parë ishin
fortifiku, këshin hapën shumë frangjire për, në përshpia shumë frangjire, këshin bojë si kome, ishin barikadu, këtu që i lejur forçat armi kur dorin pe këti mole, dorin të rëndë hapën. Kur dulin forçat armi kur të rëndë hapën, ata i petën kundër Sulum, edhe ju dhani i grosh shumë të madhë. Kur, e në atë rast, unë zohë rëvë lufte. Komisori batalionit Gjorgje Vojshevici, edhe unë zohë rëvë lufte Nada Popovicin me odër medicionale. Pasi ata unë zonë rëbë lufte, edhe u rëbë lufte, ata u hëturë, më nuk dishin ka me po, vetëm qysh me pështu kokën me i, kështu? I pritën frontin tjetër, ta zhë një godes, edhe këto fusha ku thiret lugu i Lejthis, lugu i Kumbatokës, lugu i Hasalekës, këtë vetër ku foma, bërë ashtu, që dikum besohet që ka 420 jarë kanë betu në vronë, e ka 400-500 kanë betu në plagunë. Shumë kësit pej për djeve lufta, unë gjanuhen këtë Kosovën. Kështë që fjallë komandante, thu i djallit hajde një rezolë. Në shpi, në shtapë të Zymërmolla, në rezolë, pej atyhit, kur dasë që kemë, luftës më dasë që kom të në fundë. Numri i luftëtarëve në këtë kohë ishte rrëth 20.000 trupa, por shtoheshin edhe sulmet dhe numri forcave animike që ishin rrëth 90.000 ushtarë. Me gjashtë shkurt, 1925, Shaban Polluzha e thretë mbledhin e shtabi suprem dhe pas analizës që i bën gjendjes, vendos që përkohësisht forcat e lëvizjes të kalojnë në pjesën veriore të Drenicës, Ratishev, Kotor, Strëmc, Dubeçak dhe fshatra tjera përreth. Shtabi mund vendim që të lëshohet drejt ka rezolare, dhe më thonë, dulin pej kullës Pazistanës, ku ishte shtabi, dhe u shumë të poshtë rrugës për me dorë në rezolën e re për të kaluë rrugën për me dorë për Rakinis. Atëhere, posa dulim aty, materiozi gjujti dhe tri here, Rafala, ku Shaba Polluzha ishte në kalën, Isuf Gilani, dhe nipi Shabanit Muhameti i vogël, në shumë i ri, dhe dikush nga ushtarët ta, zbret komandant se të vranë. Komandantin ngriti zonin dhe tha, pushka në mikit mus malen, para djelmosha. Para djem, edhe gjithë të një para rrosha apëllusha, dikush, shapëllusha, edhe pritë shapëllusha, pritë shapëllusha, ta se pëtëri, jurom drejt për zdejt që tu këtë, jurom një sikome, edhe ata u dhe me dhe u agjasur, kjo pritë u agjasur të në tështë, u ati pak u si shtepit. Kontribut të madhë në këtë betejë dhan Daud Osaj, Aslan Bajrami, Ilaz Hakaj, Ramadan Sofia e të tjerë. Pas shumë peripecive, forcat e lëvizjes arrinë në Kotor dhe fshatra tjera përreth. Shtabi u vendos në kullën e Mehmet Ferisit. Edhe atje kena lëftue një ditë një natë, ma ndej kena morë molë vanina, deri diku ka Radusheva njëna edhe nga këtu e prap njëna ka Strëmci edhe në Tërnaft u hes një luft njërza kënështim aty nga kanë qitë nga kanë dollë prit prej aty i te kemi spu kemi dollë në drejtim të Ljubavicit edhe aty ton ditën kemi liftue në mrumje kena morë drejtim të Qyqavicës. Forcët e Levizjes arrinë që ta krijojë një territor të lirë në fshatrat rrëz Qyqavicës, Dubovc, Krasalic, Beqic, Krasmirovc, Kozhic, Gradic, Kol, Dobroshevc, Grabovc e tjera. Goditja e rëndë për forcët e Levizjes ishte smurja e Miftar Bajraktarit, i konsideruar krahidjati Shaban Polluzhës, i cili vdes më 9 shkurt 1925. Miftar Bajraktari Laushës vdiq në kullat e Babes Hoxhë. Miftarim ka deg vetë në qëtje në Krasmirevës. Thëjnë që ashtu se zdi ju në vëgëllin përnë. E në shkua kanë zjerë mëtrat e veta,
E ma kanë shti vlonë bërë 3 mujtë ditë, se i kellion më shkuë. Gjithu ko për vdeme dike. Jetë shkurt, 1925 forcave të divizjes ju kthejet me Mehmet Gradica, i cili gjerme tani luftonte në frontin e Shalës. Shtabi Supreme thiri një mbledhje solemne në të cilin u morë vendimi që Mehmet Gradica të emerohet zëvendës komandanti Shtabi Suprem dhe komandanti Shtabit Operativ, i cili vendoset në kullën e Ahmet Bardiqit në Gradicë. Me 11 shkurt 1925, përmes Ymer Berishës, Shaban Polluzha, Mehmet Gradica dhe Muharrem Bajraktari takohen me një delegacion ushtarak nga Anglia dhe dy përfaqësues të Shqipërisë. Takimi u mbajt me dyert të mbyllura. Në këtë moment Shaban Polluzha e merr një lajm nga luftëtarët e Shalës se atje është mobilizuar një numër i madh i luftëtarëve dhe se kërkojnë ndihmë për të luftuar forcat partizane në ato anë. Shtabi i përgjithshëm vendosi që me 14 shkurt forcat e divizjes të kalojnë në viset e Shalës. Shaban Polluzha në ora 20 jep urdhër për sulm, për të hapur rrugë, për të marshuar për në Shalë. Rol transishëm luan Mehmet Gradica me njësitin komando. U dolë Mehmeti, kur u dolë në licë aty, vallohi, su kur na gocat, plumat, peqasohen unë të qëtë ora, e gjushin shkijet, edhe tybe nuk u rrëdhke, asë se tremke, e u shku u hinën të me gjasan, e në dolë edhe ata që ka i në kohë aty, a ora u e në shku të dërvishëllë. Të shpia nësë Gradica dhe në të buë 3.000 vetë të ishin aty, edhe kërë të rru krejtë, jenë njësë. Me depërtimin e forcave televizis në fshatat të Shalës, përmes njësitit special, ndërmerën disa aksionet të shpejta kunder forcave të armikut. Me qast, i arritën që ti qlirojnë disa fshatra. I kemi thirë, Shaba Polluzhën, Mehmet Gradicën, me në animue, edhe një në orë dhe në bashkue, e u kemi rocet një këbet partizan dhe edhe i kemi njek, i kemi fide. Cu në disfat të madhe, edhe atë fillur mu të rjek, por bërë e madhe nuk i lejeke me i mu të rjek me shpesit madhe, në për mollë, në për fuhë, në për, por vetëm rru, vetëm asoj rest, edhe ashtu rrëtë gjithë njësit i tyne u asgjasu. Me shtatu me shkurt, shtabi Levizjes, mërë vendim që sërish të kthejen në Drenicë. Pas marrjes e vendimit për të kthye për Drenicë, shtrohej dilema për të kaluar lumin Sitnica. Kishte propozime që të depërtohet në për Mitrovicë, për Vushtri e të Ngjashme, mirë po komandanti Shaban Polluzha mërë vendim që të kalohet në Ur të Pestovës. A ka urdhë me mjeti, që të nxjeti ka kalim nuk era, që të mos të mos meje njën pështë dhe pështë duke qaj gjallë me dollë, mëse të majhë qajvitë se nuk e më kërfar dollin të jetër rrugë. E kam të vëllë të përpora, në të kote a pasi me konë në jathë, e tre kote konë në të majhë. Me Gradica në Alnurë, ta e të pila për funi, kur kanë gjuhe partizan të mume t'i marrë ke hava, me Gradica pa në të kjo këtheke partizanve. Kër shku si në gjyshtë, tursht, dhe sire ka mërë pushka. Kërë vërë, kërë a dalë nërë, tofa djali komandant të plaguë. E së pare pa djali, o në të djali. Në durim, kërë durim për të ure, që të në menum që e ka përshy vrotin. Nuk ka pas me shkua, edhe së pas me të aki ka përshy rruga. U leo edhe të shku barkat. Zogat, u qënë në gujë. Qimë që ka rëpjumë. Havam ka shumë ka përratë për tërke. Ka ngojë shërë që ardhja sërën për kopësët, për stapër më shdojtë për tërke, unë arë dhe aty, odhën e bijë e milotit, po vajtë e mirë, sërë aty, unë lorë në humër. Në kopu më së dhëtë pas për takika, u qërë rruga të të vajtë, e milotit të roshit, e më shumë të një për fësatë. Shtabi Supremi Levizjes do vendoset në kullën e Hysen Salqit. Pas një analizët e holësishme që i bëhë situatës në për të cilin po kalon levizja komtare, komandanti Shaban Polluzha e thretë mbledhjën e përgjithshme të shtabi suprem në të cilin merën disa vendime. 1.
që ushtarët e plagosur dhe ushtarët me moshë të re gjerë në pranverë të strehon të këtë afërmit e tyre. 2. Që komandanti suprem Shaban Polluzha me një pjesë shtabit përkohësisht kaloi në Greqi për të rënë kontakt me përfaqësuesit diplomatik të aliatëve anglo-amerikan për të kërkuar mbështetjen e tyre. 3. Zëvendës komandanti Mehmet Gradica të mbetet në Kosovë dhe të vazhdoi luftën guerrile gjerë në pranverë e pastaj me një koordinim të përbashkët me Shqipërinë dhe aleatët e tjerë të vazhdojt lufta për çlirim dhe bashkim kombëtar. 4. I tërë materiali luftës do t'i dorëzohet komisionit në përbërje prej Mehmet Gradica, Isuf Gjilani, Azem Aruqi, Zuk Dzani, Brahim Luta, Bajram Zuka dhe Ajet Qirezi. 5. Që me 19 shkurt 1945, vendimet e marrura tu komunikohen luftetarve të Lëvizjes në fushën e bjeshkës në Qyçavic nga Mehmet Gradica. Pasi informuar me vendimet e mora të luftatorët mërët në një heshtje e vorit, heshtje e modhe, luftatorët nisën me përshperit, qka me neve, qka me Kosovë, ku dhe tjetë Kosovë, do të liftuim, nuk të thalojnë luftën, do të vdesëm, si shka ndesh gjyshje tonë, dhe këtë jetin e pike në funi, se nuk jetohet një përni, nuk dhe të jetohet në një rëvni. Pe i fushës, bjeshkës, i nga dalë, i nga shkuën Glënësjellë. Pe i Glënësjellë, Qirez, Shtutic, i nga dalë Bëzhenic. E nga orë dhe nga vendosë, gjatë të shpia, ki e në konstria, ki nga orë pe fushës, te dëbjeshkes se në orën Bezhenje që në vendosë që tu, ushtria në konë që kjena i, në kanë prej një lupë, bukë s'ka pas shkërpitët mërdhin sen, i lkur nësoj, në kanë ba punga, në i kanë avesh, i kanë amath, i në konë të mërdhin ushtria, s'ka pas shkërpitët. Me të arritur në Bezhenje, shtabi Shava Polluzha me Megadica e në vendosë, jo në vendosë në kullën e Bezhenurit. Kurse Azem Aruqi me një pjesë që të shtabit të vendosin në kullën e Fekzenurit. Pjesa tjetër ushtrisë të vendosin e për shpija tjera. Pas dite ka dorë në forësat të mëdo ushtarakët armikut, Pej, Gjakove, Skënderajt, Prishtine edhe Bëzhenici o vone një rreth i qilik. Shtabi Supremi Lëvizjes me 20 shkurt, pas disa konsultimesh, vendosi që forësat e Lëvizjes duhet të kalojnë e fshatin Trstenik, në kullat prej guri të Hasan Syl Dvoranit. Me të kuptuar të vendosjes se forcave të Lëvizjes në Trstenik, me 21 shkurt Petar Brajevic, me tër arsenalin luftarak e rrëthon Trstenikun dhe fshatrat për rrëth. Në kanë mërë vesh një në kohë të rrëthëkun me glabore me krejt këtu. Nuk kanë posë kamë në bo me orë me të leta, e kanë pru tupin. E kanë për tupin, e nga kanë gjuhë me tëpë. Pas pari ku ka gjuhë, s'ka mujtë bërë gjuhë shpinë. Ku ka gjuhë zdyti, e ka gjuhë u plagu komandanti. Komandanti u plagu e, ku ka një Mehmeti, që u plagu e, i ka marrë ushtinë, u shkuë, ka marrë dhe me strehu e gjeti. Shabohin e kanë marrë, kanë marrë Mehmet Gradista, kanë marrë luftën tjere, kanë marrë e kanë strehu e. Në vend, sigurët, ma ne Mehmeti, me njerë ka thirë në lidhën e shtabit. Mu të regu që ura komandanti, kanë murë vendim, me njerë që duhet dalën pej këti rreti, e Mehmeti e ka bo planin operativ, qysh me dalë pej rreti, përpilu planin. Masja përpilu planin, diku pak pa fillu me dalë, një gjyllet tjetër e trupit e godit edhe Mehmeti. Pas plagosjes së Mehmet Gradicës, komandën e merë Recep Gjeli. Kër kanë murë komandën e Recep Gjeli, atëhere kanë pitu në dëktirti është të rru. Kur është të rru, me gjithë arsenolin e vetë është rakë, me gjithë fuqin e vete, kanë arritur. Dë komandantë atë veqitë në Kuali kanë posën, një njëri ja u kanë ngrehun, dy të kanë qenë pëllën veshëm, një një kanë ngrehun kolin, dy kanë mojtë për kashë, edhe i kanë qitë në përreti, jësë dhe ta, po e kanë dollë këtë ushtria përreti. Baba ka gjallë, halon kalli, Mehmeti u kanë kalli. E në shku të suka, ku maru Nikli. Aty, baba ka dhe shpirt, e kanë lëshu e kur këshyru ka dhe shpirt.
Në rastin e rënjes së Shaban Pulluzhës, Mehmet Gradica, edhe pse i plagosur për vdekje shprehet. Vdiq komandanti suprem i forcave të armatosura të lëvizjes për çlirim dhe bashkim kombëtar. Komandant Shaban, Shqipërisë ja falë jetën. Mbi gjakun tënd do të shëndris liria. Lavdi. E na kom me Mehmetin e u kota Ertopila, e ma ka la manet që duhet të në mikit mos për mjo, e ka vendus shtapi për me quë me fundus të në lëm bërësilës. Luft për zgjalli, luft për zvdekuri. Të dy komandantët e ndoqen porosin e Azem Galicës, që as kufomat të mos u alën në dur të armikut. E këna tyja okl u kom shtirë me gryk pushke. E këna vendos me krejt ata që ka në kohë ushtrije komandontat. E me ta Ertopila e me shumë shok. E këna tyja, e këna vendos edhe këna morë për Vasiljeve vëshkuve. Pas pa kohë nga plagat e rënda vdesa dhe Mehmet Gradica, të cilin shok të varrosin thëlsi të një vreshtën e fshatin Glanasel. Shaban Pulluzha, syti mbylli me fjalët, amanet të vazhdohet lufta për çlirim dhe bashkim kombëtar, pavarësisht nga çmimi dhe kozgjatja e saj. Për veprimtari jetësore, në vitin 1993, presidenti i Shqipërisë Sali Berisha e dekoron Shaban Pulluzhën me urdhërin për veprimtari patriotike të klasit të parë. Ndërsa në vitin 2009, presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu e shpall hero i Kosovës.